pas paralajmërimit të Berlinit zyrtar për daljen e Greqisë nga Eurozona në rast të fitores së kreut të partisë Siriza, Aleksis Tsipras në zgjedhjet e 25 janarit, kanë ardhur reagime me tone më të zbutura nga numri 2 në Gjermani, Sigmar Gabriel, dhe nga zëdhënësi për çështjet ekonomike në Bashkimin Evropian. Duke folur për mediat vendase, zëvendës kancelari tha se plani I Gjermanisë është një dhe I vetëm. As Berlini dhe as Brukseli nuk dëshirojnë që Athina të lërë bllokun e vendeve që përdorin monedhën euro. Ai theksoi se Eurozona është më e fortë dhe më e qëndrueshme bashkë me Greqinë. Të njëjtin qëndrim ka patur dhe Bashkimi Evropian, përmes zëdhënësit të saj, qëndrimi I Brukselit ka qenë I qartë, se asnjë shtet I cili është pjesë e Eurozonës nuk del prej saj. Një ditë më parë Gjermania Der Spiegel shkruante se kancelaria Angela Merkel besohet të ketë thënë se është gati të lejojë shtetin grek të dalë nga Eurozona, nëse qeveria e re nuk vjen reformat e kërkuara nga Unioni. Paralajmërimi erdhi në një kohë kur sondazhet në Greqi nxjerrin favorit Tsipras në zgjedhjet e parakoshme të 25 janarit. Ndërkohë këshilltari për çështjet ekonomike I kandidatit për kryeministër Tsipras ka deklaruar se partia e tij është e gatshme të qëndrojë në Eurozonë me kushtin për të rinegocuar pikat e paktit antikriz me Brukselin. Syriza është një parti radikale e majtë. Ajo ka fituar terren politik në dy vitet e fundit kur është transformuar nga një aleancë në parti në 2012-ën. Reformat e ndërmarra nga Samaras për të nxjerrë vendin nga kriza ekonomike kanë krijuar pakënaqësi në popull që shprehur me protestat të vazhdueshme në Athinë.